Ndërkohë që ne jemi gati për të hedhur hapin e radhës në procesin e integrimit europian, ndajmë të njëjtin vlerësim me Komisionin Europian se vendet anëtare duhet të përmbyllin diskutimet e tyre pa vones dhe se konferencat e para ndërqeveritare me vendin tonë dhe Maqedoninë e Veriut duhet të zhvillohen sa më shpejt që të jetë e mundur, duke përmbushur kështu një premtim të qartë që i është bërë vendeve tona nga Bashkimi Europian. Çdo vones ka ndikim negativ në besueshmërinë e vet Unionit. Vullneti ynë për të jetësuar objektivin kombëtar të antarësimit në Bashkimin Europian është i qëndrueshëm. Progresi ynë është i pamohueshëm dhe angazhimi ynë do të vijojë me Komisionin Europian dhe vendet anëtare për të jetësuar në mënyrë konkrete dhe të prekshme premtimin e rikonfirmuar dhe sfundmi në samitin e Bordos për perspektivën europiane të rajonit tonë.